Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Eliksiri i shëndetshëm pastron organizmin, ul presionin dhe kolesterolin. E pasur me proteina, vitamina dhe minerale, të domosdoshëm në dietën e sportistëve të elitës, por edhe në dietat e detoksifikimit. Hira është një eliksir i vërtet i shëndetshëm e në të njëjtën kohë ajo forcon kockat dhe pastron trupin nga toksinat. Kjo pije natyrore që fitohet nga bërja e djathit përmban natrium, kalium, fosfor, magnez, zinc, bagër, kobalt, mangan, si dhe shumë llojshmëritë e vitaminave, sidomos B2-shin dhe B12, proteina dhe të gjitha aminoacidet esencial të nevojshëm për organizmin. Ulëntimi kryer nga Universiteti i Washingtonit ka gjetur se konsumimi i rregullt i kësaj pije ul presionin e gjakut tek njerëzit që vuajnë nga hipertensioni, duke minimizuar rrezikun e sëmundjeve kardiovaskulare. Proteinat e hirës janë shumë efektive të korreksi reduktuar, si të mos të këtë moshuarit. Në të njëjtën kohë, organizmi e pastron nga kolesteroli, siguron energji, nxit imunitetin. Gjithashtu ka aftësi për të parandaluar osteoporozën të këtë moshuarit. Përveç kësaj, ndihmon në rigjenerimin e mëlqisë, është ushqimi i shkëlqyer për foshnjat, dhe parandaj mund të përdore gjithashtu në vend të ujit. Hira është gjithashtu e rëndësishme për ushqimin e grave shtatzana, sepse tek ato ka nevojë për proteina për 1/3 e më shumë. Proteina që gjenden në këtë pije janë jashtëzakonisht të dobishme, janë specifike në atë që përpunohen direkt në indet e muskujve, duke mundësuar një shërim të shpejtë të muskujve për trajtimin e atletëve. Ndërsa të gjitha proteinat e tjera janë të përpunuara nga ana e mëlqisë.